dhe më thonë 1300 euro më kanë bu komplet bakshish që i këmë burë. Në atë pjesën që u qëkyr të poni, dhe më thonë këtë dasë me të shokum, jenë shoku qysh tek, që ka u buki atmosferë ka shpejt që edhe e zi. Njëra ke dhondri mi të pona, masi që është drypi dhondri, e këtheva të poni edhe u qëkyr flamuri. Kur në tërë flamuri, fillun tonë me qitë, i zotë i dasë me më thonë në atë pjesë i ka qitë dhe 600 euro ka godit. Në dasë me që e kom pas, që e kom dherë bakshishin e madhe e kujtoj shumë, kom kontakt të alo me të zotën e dasmës, e bona qef, po më thirë sa pare se më hi, a pon tha një pyqë, më ta bo, po tha, më rëburë tha, po kom qef, ma qky të pojnë, po du tha me qky të pojnë, tha ma shurjet me bo, thash, unë e qky thash, nuk po kom problem, a më tha ti thash, unë e qky, sa duhet thash, s'ka nevoj, jo tha, s'bën fal, thash, nuk ka nevoj, thash, më ki thirë, ma ki e pagesën, ti më ki godit mu, unë du më ta bo shurjet për meje e ki, nështë unë e bin humbje e bi për veti, ty du më dalë ekstrem diqka mirë. E kisha dhe flamurin mërëna, përshë ata se kisha problem. Në atë pjesën që, ata e në Zvitrës jashtë, në atë pjesën që u qëkyr të poni, dhe më thonë këtë dasë me të shokum, jenë shoku, qysh tek, që ka u buki atmosferë, ka shpejt që edhe e zi. Njëra ke dhondri mi të pona, masi që është drypi dhondri, e këtheva të poni edhe u qëkyr flamuri. Kur në tërë flamuri, fillun tonë me qitë, i zotë i dasë me më thonë në atë pjesë i ka qitë dhe 600 euro, ka godit, dhe 600 euro, vishë ka qitë pagesë. U dha shumë mirë qëtën tonë, një 10, 15, qëtën, u mërë shko gja mirë. Në atë pjesë që u shkytë të pojnë, më shko këmë qitë jashtë dhe këmë dru të pojnë, këmë mërë tjetërin, fillova pak në dosë, ma dhe u kry. Masi që u kry, dolla jashtë, thash, muaj me të vetë, ajo mi lirë. Zdi thash, shumë e takë thykit mirë, thash, nuk u këmë blenë. Komplet e këmë pasë pagjesën 500 euro. Thash, ku erë dhe në fund, në qarosi apet diqka, thash, jo, thash, se kja argju shumë, kishë penzu. Jo, jo, tha, për qarosi, për jasaj pjesë e mdallë, dhe më thonë 1300 euro më kam bu komplet bakshishi i këmë burë. Po pej aty 1300 euro, këmë shku i këmë pas të një dasme në tjetër, halë këmë godit me bakshishi, si këmë pas familjat mi. Ishim pakon, unë e kom qef në si pjesëve, ishim pakon do të pona tjerë, po veç që hini jep një rem, po asni musafir nuk ishë pas qu, nuk ishë pas në gritë, me valzu. Ta shku erdo në atë momentin që hina, unë dzenë. Ta shë djali migjës, godit i tjilë me fjallë, pithot ati zoj dosën, që ta shë të Në atë moment që jem hi, që kam rësjetë të trupi, në atë moment që jem hi, unë me të panë, du më thonë, këtë mësafirë që në që në komë. Këtë mësafirë, kam fillu me këtë cëjë, direkt si hinë, unë për me bu ma shëllë, thash hajtë të i pëdhonë, në apetë të këmë i pëdhonë, mi të rëpona, eci, shumë, shumë eci, mirë, e krymë atë pjesë, në aty, koj gja shumë i ndalë, po në për një, vish me një dasëm që 1300, po me një që i këmë kryë 3-4 dasëm i ndalë, dhe i ofër 2000 në ditje, po Veç shove, shove, sa ma shumë, sa ma shumë levizja, që ma shumë e të panë, që ma mirë do këtë edhe njerës ma shyrat. Po vreja që e donë edhe e bonë me qefin matë madhë, për dëri sa po thu që po të rënqethe trupi kur po e të regonë si histori. Edhe pjesë kur i sho. Po, normalisht janë kujtimet bukra edhe të bëjnë edhe ty mu një mirë kur një punë jotja, pa marë parasysh që te i paske refuzuni një farë mënyre një ekstra pages, paska rezultu me një bakshisht majmë në ditës, ha? 1300 euro komplet atë natë. Po. Ajo, në otokon 1300. Komentet, familjarët, njerëzit. Qëra, komentet, familjarët. Se i pamë edhe vitën me atë duqin me pare, i pamë. Po. Qëra, komentet i familjes, ka dhe shumë komentet si najgare që bojmë, po ka komentet serioze.